Përshëndetje, mirë se vini në programin Doktori në Familje. Unë jam Lulita Dimushi dhe është kënaqësi që takohemi sërish sot për të ndarë me ju këshilla për një shëndet sa më të mirë. Të gjithë dëshirojmë të kemi dhëmbë të bardhë, të fortë dhe të bukur. Dhëmbët janë indi më i fortë i organizmit, më të fortë se dhe vetë kocka. Për nga fortësia, dhëmbët krahasojnë me diamantin. Me dhëmbët konsumojmë ushqime gjatë jetës, por dhe dhëmbët konsumojnë. Prandaj për të patur dhëmb të shëndetshëm, duhet një kujdes i vazhdueshëm për sa i përket higjienës orale dhe kontrolleve tek mjeku stomatolog. Për të folur për sëmundjet e dhëmbëve, kam të ftuar sot në studio doktore Shalketa Nuri Zileghiu, mjeke stomatologe, e cila ka kryer një kualifikim 6 mujor në një klinik të specializuar për terapi dhe ortopedi në Filderstadt, Stuttgart. Ka punuar disa muaj në poliklinikën dentare në Bremen, tani mjeke stomatologe pran klinikës së saj private në Tiranë. Doktore Shalketa, mirë se vini në studion tonë. Faleminderit për ftesën dhe mirë se ju gjeta. Sot tham do të flasim për sëmundjet e dhëmbëve. A mund na tregoni cila është sëmundja më e shpesht e dhëmbëve? Atëherë, është sëmundje që të gjithë e kanë dëgjuar dhe i njohin, është ndoshta sëmundja e vetme e dhëmbit si dhëmb i shkëputur nga pjesa tjetër e gojës, që është karjesi. Është sëmundje që prek... Që është karjesi i dhëmbëve? Karjesi i dhëmbëve është dëmtimi i strukturës së dhëmbit. Nën kupton që dhëmbi dëmtohet si fillim duke kuptohet me ngjyrën e tij dhe pastaj duke u bërë një zgavër ose kavitet që thuhet në gjuhën e mjekësisë. Të sqaroj atëherë. Kariesi normalisht është një sëmundje që prek thuajse 90% të popullsisë. Është një sëmundje që nuk eliminohet dot nga dëshira që mund të kenë pacientët. Dhe në pacient të kujdesshëm që bëjnë larje, ka shumë arsye që ndikojnë për prishjen e dhëmbëve. Baza e këtyre e karjesit dhe e kësaj sëmundje është niveli bakterial në gojë. Pra cilët janë dy të tregoni faktorat të cilët shkojnë në, prishjen e dhëmbëve? Që janë shkaku kryesor për krijimin e karjesit, që bëjnë të mundur që të lindi karjesi. Ndodhen në gojë, janë bakteriet kariogjene, të cilat, duke qenë prezente, në cipën që rrethon dhëmbin, në cipën ushqimore që rrethon dhëmbin, ajo ndikon që sheqernat që janë në gojë të kthehen në acide, duke pasur një efekt fermentues të këtyre bakterieve duke i kthyer në acide që janë gryese për dhëmbin dhe shkaktojnë demineralizim të dhëmbit. Por duke qenë prezente në gojë, ajo bën që të dëmtohet struktura e dhëmbit, smalti që është shtresa që rrethon dhëmbin dhe duke efekti acid që ka pllaka bakteriale, bakteriet që janë në gojë, bëjnë që të shkëputet nga struktura e dhëmbit, nga smalti, kalciumi dhe fosfori që janë baza të strukturës së smaltit. Duke u larguar nga sipërfaqja e smaltit e dhëmbit, krijohet kjo lloj hapësire, struktura e dhëmbit demineralizohet, bëhet akoma më e butë dhe krijohet kaviteti, siç duket në tre pozicionet e prishjes, ku depozitohen bakterie dhe dëmtimi i dhëmbit bëhet shumë i lehtë nga bakteriet. Doktoresha, cilët janë faktorët që çojnë në prishjen e dhëmbëve? Faktorët janë të ndryshëm. Faktori kryesor që ndikon në dëmtimin e dhëmbëve është higjiena e gojës. Baza e dim të gjithë se sa e rëndësishme është që të kemi një higjienë të mirë dhe nën kupton jo thjesht një larje siç e bëjmë rutinë të gjithë ka raste, por një pastrim tamam thelbësor të mirë me detaje të gjithë hapësirave midis dhëmbëve, që është baza kryesore. Ka ngelur shumë teorike kjo punë që duhet larë dhëmbët disa herë në ditë, 2 minuta, 3 minuta, mbas çdo ushqimi, që është ndoshta edhe e bezdisur për të gjithë edhe duke u nisur se duhen larë shumë herë, pastaj edhe neglizhohen. Shumë herë se jemi jo gjithmonë jemi në kushte për ta bërë. Kështu që unë do kisha qejf tipe një dy këshilla praktike që njerëzit mos të rinë të mendojnë që do ta marrin fushën gjithkohës me vete, sepse një larje është shumë e mirë. E gojës në darkë, në të gjitha anët e dhëmbit.
Pastrimi i hapësirave midis dëmit që është baza e pastrimit, se me fush nuk arrin dot tek një përqindje shumë të vogël, 50-60%. Pasi bën larjen dhe përdor fillin dentar midis dëmve, atëherë e kupton se sa pak i ke pastruar me fush. Kjo bën që të heqësh një pjesë të madhe të larjes së dëmve. Gjatë ditës mund të mjaftojë edhe një pastrim i hapësirave me fillin interdentar, që mos të depozitohet ushqim, të mos dekompozohet ushqimi dhe suksesi i pastrimit është shumë herë më i mirë. Tani të bëjmë praktik që njerëzit mos të trëmben që duhen larë 2-3 minuta nga 3-4 herë në ditë sepse është e pamundur, asnjëri se bën më shumë se 20 sekonda, asnjëherë nuk arrin larja e dëmve, por duke qenë të bindur që baza e larjes është pastrimi i hapësirave, se sa kjo lustra e fundit që japin dëmve që mendojmë që duke bërë një larje të lehtë me fushë jemi në rregull dhe kemi kryer detyrën, i ndihmon që të jetë një të heqin një arsyet kryesor të prishjes së dëmve, se siç e tham, depozitimi i tyre bën shkakun kryesor të prishjes së dëmve. Pastaj ndikojnë shumë predispozita genetike që kanë persona. Ka njerëz që janë të lindur me strukturë dëmbësh që i kanë më të fortë se të tjerë, dhe pse nuk bën një gjen të mirë, përsëri kanë strukturë të mirë dhe nuk prishen dëmbët. Genetika. Baret, baza është edhe genetika. Ndikon shumë mënyra se si ushqehemi. Nuk do të thotë kjo patjetër dieta, nuk diskutoj një ngrënie e shëndetshme ndikon në strukturën e dhëmbit, por problemi i dhëmbëve, prishja e tyre është më shumë kontakti. Ka ngelur dhe jo kot, që sa më shumë sheqer na të ham, aq më shumë na prishën dhëmbët. Nuk është e kot. Kjo që ka dalë ndoshta ka qenë si gjuhë popullore që sheqeri të prish dhëmbët, por vazhdon teoria sepse këto sheqerna janë baza kryesore për ushqimin që duan bakteriet që të krijojnë acidet që të dëmtojnë dhëmbët. Sëmundje të ndryshme autoimune janë shkaku kryesor për prishjen e dhëmbëve. Ato ndikojnë shumë në strukturën e dhëmbit, në përqendrimin, në sasinë e përshtymës në gojë. Po, që është shumë i rëndësishëm që një mungesë e përshtymës në gojë bën që të ulet sasia, të ndryshojë pH-i i përqendrimit dhe të gjitha ato janë faktorë që favorizojnë për prishjen e dhëmbëve. Pastaj ndikohet në moshat të ndryshme, në fëmijë, në gratë shtatzana, që mënyra se si ushqen, si trajtohen, ndikon shumë për prishjen e dhëmbëve. Ndoshta te gratë shtatzan një arsye mund të jetë edhe ulja e higjienës sepse ato kanë ndjenjën provokohen, kanë gjelën e ndryshimi pastës, pashit, ndryshimi pashit ndikohet shumë edhe nga ndryshimet hormonale që janë, higjiena është më e vështirë për t'u bërë, mënyra e ushqyerjes është çik më e zgjedhur, nuk arrin dot që të. Plus edhe frika, në Shqipëri ka ngelur shumë një ideja që grashtat zana nuk duhet të preke, nuk duhet të trajtohen. Dhe shumica vjen vetëm në rastet kur kanë dhimbje, nuk trajtohen në fillimet e shtatzanisë, në mes, në fund që të kenë një gojë më të shëndetshme. Frika nga dentisti që bo nuk duhet të bësh asnjë gjë kur je shtatzan, vërtet s'duan bërë grafi, anestezi. Këto nga ana teorike më shumë sepse praktikisht nuk është se janë të shpjeguara që kanë efekte anësore, por si një lloj profilaksie. I bën që pasi kanë mbaruar shtatzanit, kanë një lloj demineralizimi, karies, shkatërim të strukturës së dhëmbit. Është shumë problem edhe te gratë shtatzane. Juna përmendët që një nga faktorët që ndikon në prishjen e dhëmbëve është pllaka bakteriale. A mund të tregoni shkurtimisht çfarë është kjo pllaka bakteriale? Pllaka bakteriale, un po e them thjesht, është cipa ushqimore së bashku me përshtymën që rrethon dhëmbin. Kjo është një cipë e butë e verdhë që të gjithë e vëmë re, ndjejmë dhëmbët si të veshur, nga brenda, nga jashtë, kur nuk i lajmë mirë, ndihet, kuptohet. Kjo cipë bakteriale, duke ndëngjitur për një kohë të gjatë në gojë, mineralizohet me nga faktorët, nga minerali që ka përshtyma dhe bëhet shumë e fortë, ngjitet shumë fort me dhëmbin dhe bëhet thuajse e pamundur që të hiqet me fushë. Ky proces zgjat një javë deri në dy javë. Domthonë nëse ne nuk arrim dot që në të gjitha anët e dhëmbëve ti pastrojmë shumë mirë, ta heqim shumë mirë këtë cipë bakteriale, kjo depozitohet, mineralizohet dhe bëhet e pamundur që të hiqet. Dhe është baza kryesore për krijimin e gurëve, gurzave që tuan në gjuhën popullore. Kemi dëgjuar. Sa të dëmshme janë këto gurzat e dhëmbëve? Gurët janë goxha të dëmshëm. Gurzat janë shumë të dëmshme sepse nëse karies është problem një dhëmbi, gurzat janë të gjithë gojës. Ndikon shumë keq në higjienën e gojës. Krijon gjakderdhje, pacientit i vjen goja e rekeqe, plus dhe dëmtimi ana estetike nuk diskutohet, po e lëm të fundit, por problemi kryesor i gurëve është dëmtimi që shkakton
të kocka shqip që rëthon dhëmbin, duke bërë shkrirje rezorbim të saj nga nivelli bakterial dhe nga të pozitimi mekanik që ka vetë guri, bën që dhëmbi të zhvishet, mos jetë imbuluar me një kockë të shëndetshme dhe me gingiv të shëndetshme, ti zhvishet pjesa e rënjës, që është një pjesë e predispozuar për të qenë mbuluar dhe fillon ndjeshmëria ndaj të ftohtit, bëhet e bezdisur dhe nga ana estetike sepse dhëmbi duket akoma më i gjatë dhe duke qenë pjesë e rënjës e zbuluar, dhëmbi është i predispozuar për të kariuar aty sepse është pjesë që është e predispozuar që të jetë e mbrojtur. Lëvizshmëria pastaj kalon në stadin kur dëmtimi është shumë i madh dhe nuk përfundojnë që janë dhëmb shumë të shëndetshëm dhe duke lëviz, duke luksuar mund të hiqen shumë lehtë. Është ne kemi dëgjuar tek dentisti që ka një prishje të gradës së parë, të dytë, të tretë dhe të katërt. A mund na tregoni diçka në lidhje me këtë lloj klasifikimi? Po, sipas kohës së paraqitjes së dentisti, kanë edhe gradat e prishjes së dhëmbëve. Dhe vërtet janë shumë bukur aty, janë të ilustruara të gjitha stadet. Në fazën e parë, te fotoja e parë, kur pacienti paraqitet dhe pa shqetësim, po thjesht me një ngjyrim të vogël. Ose në pjesën, kontrolin rutin. Ose në kontrolin rutin që teorikisht duhet të bëhet njërë në 6 muaj, kjo është suksesi më i madh, sepse pacienti nuk ka pacienti vjen dhe pse pa nuk ka dhimbje. Po thjesht, duke riparuar atë pjesë të prishjes, e cila nuk ka prekur shtresën e dytë të dhëmbit që ka fije nervore. Pacienti ka të prekur aty vetëm zmarrjen, shtresën e parë të dhëmbit. Dëmtimi është shumë i vogël, pacienti thuajse nuk ndjen asnjë gjë, sepse është shtresë që nuk ka fije nervore. Është sukses i plot. Nuk ka dhimbje gjatë trajtimit, nuk ka nevojë për anestezi dhe pas trajtimit nuk ka ndjeshmëri në kafshim nga të ftohti. Është kulqyer që kjo kapet zakonisht shumë rrallë, shumë rrallë. Në momentet kur avancon kariesi, fotoa e dytë kur është kapur shtresa e dytë e dhëmbit. Në këtë rast e pacienti jo patjetër ka ndjeshmëri kur vjen. Jo patjetër ka ankesa, mund të ketë shprekur edhe shtresa tjetër e dhëmbit, dentina që ka fije nervore. Kjo pastaj për paraqitje në klinik varet nga sensibiliteti i çdo pacienti. Ka pacientë që nuk e kanë të ndjeshëm, nuk janë sensibël ndaj një prishje të tillë, nuk kanë as shqetësim nga i ftohti, nuk i bën as ndjeshmëria ndaj e ëmbla. As pastrimi me fushë nuk i e bezdi. Në këto raste, kjo kuptohet vetëm kur vjen që bën vizitën, sepse jo pa tjetër i e pshqetësim. Atëhere, vazhdoj me prishjen, është akoma më i avancuar, kur kariesi ka avancuar deri sa ka prekur nervin. Kjo është goxha grada avancuar, pacienti zakonisht vjen me dhimbje, e ka të dukshme, shenja, pa gjumësi, e ndjen ka raste të përcakton vendin ku i dhëm dhimbja, në disa raste të tjera nuk e përcakton dot. Ndjen vetëm gjysmën e anës që i dhëmb. Normal zgjohet natën, ka shenja të dallueshme kur prisha ka prekur nervin. Dhe në momentin kur akoma dhe nervi nuk trajtohet, atëherë kalon në fazën e infeksionit dhe fotoa tjetër që jep kur ka kaluar në gradën e 4 që është akoma më avancuar. Po flasim për sëmundjet e dhëmbëve. Sa po treguam çfarë është shkarjes i dhëmbëve, faktorët që çojnë në shfaqjen e tij. Treguam për pllakën bakteriale dhe gurzat e dhëmbëve. Folëm për gradat e prishjes së dhëmbit sipas indit të prekur. Vazhdojmë bisedën me doktoreshën. Doktoresha, si bëhet mjekimi i dhëmbëve në bazë të gradës së prekjes? Dhe çfarë rëndësie ka ky klasifikim? Atëherë është shumë e dukshme paraqitja në kohën e duhur të dentisti. Kur dhëmbi sapo ka filluar që është prishur, është shumë rezultativ për të dy anë, edhe për pacientin, edhe për mjekun. Në fazën e parë, ndjeshmëria gjatë trajtimit të dhëmbit thuajse nuk ekziston. Pacienti nuk ndjen asnjë gjë, sipërfaqja është shumë pak e dëmtuar, është e vogël. Dhëmbi ruan kompaktsinë e vet, është i fortë dhe i pandjeshëm pas trajtimit. Sa më shumë kohë të ketë prishja e dhëmbit në gojë, sa më shumë pjesë indit jetë prekur nga kariesi, aq më i ndjeshëm bëhet edhe dhëmbi pas trajtimit të tij. Edhe grada e dytë është një gradë që është e tolerueshme. Nuk është shumë e ndjeshme, dhe nëse është e ndjeshme bëhet një lloj izolimi për nervin dhe pacienti nuk është se ka problem. Mbaron punë shpejt,
është brenda një seance, nuk ka dhimbje shumë pas, dhe gjatë trajtimit dhe pas trajtimit. Në qoftë se këto faza nuk kapen nga pacienti për të ardhur në kohën e durë në klinik dhe vinë me ankesa, me shqetësime, kur prishja ka prekur, karjesi ka prekur nervin, atëherë ndryshon puna. Pacienti është detyruar mund të bëhet edhe brenda një seance me anestezi, por ka raste që bëhet edhe në disa seanca. Seancat ndoshta nuk janë shumë të dhimbshme, trajtimet nuk janë shumë të dhimbshme sepse ka mundësirë që mos të ndjehë shumë dhimbje, por janë anestezin, ka devitalizant që përdoren pa arsenik, në rastet kur pacientët nuk e tolerojnë anestezin, ka mundësi që të eliminojmë dhimbje, por trajtimi i dhëmbit zgjat më shumë. Është më i bezdisur për pacientin, duhet të rrimë më shumë gjatë me gojën e hapur. Dhe më e rëndësishme, problemi më i rëndësishëm negativ në këtë rast është sepse dëmtojmë shumë strukturë. Jemi detyruar që të hapim komplet qendrën e dhëmbit, ndoshta duhet të ham edhe dhëmb të shëndetshëm, të konsumojmë dhëmb të shëndetshëm për të futur brenda në kanale. Struktura e dhëmbit dobësohet shumë, muret hollohen dhe është dhëmbi predispozuar që gjatë ngrënies përtypjes të dëmtohet, të thyet dhe të ketë vështirësi në për të rezistuar gjatë. Ndërsa faza akoma më avancuar atëherë është kur pacienti nuk paraqitet dhe kur ka dhimbje në gojë. Ka raste, ndoshta jo patjetër mund të japi dhimbje dhe prekja e nervit. Varet nga struktura, pacientët ndryshëm reagojnë ndryshe, por faza më e keqe është kur nervi është infektuar. Atëherë dëmtimi është akoma më i madh, sepse dhe muskuli që rrethon dhëmbin është shumë problem. Pacienti vjen me dhimbje dhe rezultati i trajtimit, suksesi i tij është akoma më në pikpyetje. Të gjitha këto në stadet të ndryshme këmbgulet gjithmonë që pacientët duhet të vinë në fazën fillestare si për çdo sëmundje. Kur kapen në fazën fillestare, rezultatet janë të padiskutueshme. Mbushja ka më shumë sukses sepse muret e dhëmbit janë shumë të forta. Pacienti nuk ndjen dhimbje, vjen për një kohë të shkurtër dhe ka interes sepse pa, nuk shpenzon shumë. Sa më pak vjen, sa më pak material harxhohet, më pak shpenzon dhe nga ana financiare dalin të kënaqur të gjitha palët. Megjithatë, është për të thënë që nga eksperjenca ime kaq vjeçare, unë arrit të dalloj një ndryshim shumë të madh, një lloj sensibilizimi që pacientët ashtu janë bërë goxha më të ndërgjegjshëm dhe arrin ta vlerësojnë këtë situatë, bëjnë kontrollin periodik dhe e kanë ndjer lezetin e trajtimit të dhëmbit në fazën fillestare në gjitha drejtimet. Unë në fakt flas me mjek stomatolog, me doktorë shëntime dhe i kërkoj gjithmonë të më kujtoj për rikontroll. Nuk e di ka një hezitim tek stomatologu për t'i thirrur pacientët në momentin që ka ardhur data për të paraqitur. Kjo varet nga mirëkuptimi që kanë pacientët, sepse normalisht do ishte shumë mirë kështu, ka pacient që e kërkojnë këtë punë që të lutem më kujto që unë ta bëj këtë kontroll. Pastaj varet se si reagon. Sepse gjërsa janë të lidhura me shpenzime financiare, është edhe një ndjesie një lloj cikleti kur ti e kujton pacientin që të vitë shpenzoj. Janë të ndërthurura gjërat një çik keq në Shqipëri, se po të ishin gjërat ndryshe, domethënë po të ishin brenda siguracioneve, atëre si kudo në Evropë Perëndimore ishin gjërat shumë ndryshe. Ndërsa mendoj që është një ndërgjegjësi sikleti i të paguarit si me lek në dorë që duhet të kujtosh një çike. Pastaj varet gjithmonë nga niveli i pacientit. Ka pacientë që janë të qartë, të ndërgjegjshëm dhe ta quajnë për nder kur ti arrin ti kujtosh. Sepse në fund fundit i bën e ka dhe rutina e punës bën, disa. Po, edhe koha, rutina të gjitha, po dhe i bën derë sepse kapja në faza fillestare. Në qoftë se do vinte për një herë, një seancë për një trajtim fillestar, kur vi pas një viti me dhimbje, ajo koha e kursyer që s'ka ardhur do t'i kushtojë akoma më shumë dhimbje, shpenzim dhe pasiguri. Disa herë është se trajtimet në fazat e avancuara ku dhëmi dëmtohet shumë, kur kalon në fazën e infeksionit nuk janë të sigurta, nuk e garanci, domethënë ti humbet dhëmin për një pakujdesi. Dhe të vjen keq kur ke pacient 10 vjeçar, 15 vjeçar që vjen rregullisht tek ty dhe shikon që ka arritur, ka neglizhuar dhe ka arritur dhëmbin në stadet të tjera prishje, edhe për ty është një lloj zhgënjimi sepse e ke mbajtur gjithkohës në kontroll dhe ndjehesh keq që ta kisha kujtuar pse duhet të arrinte deri këtu. Se në farë mënyrë suksesi i dentistit për mua këtu është që ti kapësh gjërat në pacientët e mi të rregull, të kujdesshëm, ti kap gjërat në fazën fillestare, mos ti lë që të më vinë me dhimbje, me infeksione, detyrojnë të heqin dhëmbët, mundësisht as e nervin mos ta heqin. Ti je në faza që ta mbrojnë dhëmbin pa pasur nevojë për trajtime. Doktorisha, cilat janë materialet që përdorni ju për mbushjen e dhëmbëve? Materialet janë dy lloje, materiali bardhë dhe i errët, i gri.
materiali i bardhë për mbushjen e dhëmbëve është kompoziti. Është një material shumë estetik. Tashti ka firma të ndryshme që më krijojnë në mënyrë shumë natyrale cilësinë e materialit që mos të duket fare kur aplikohet në dhëmb. Dhe tek dhëmbët e parë dhe tek dhëmballët. Dhe cilësia e tyre është gjithashtu e fortë, është rezistente ndaj përtypjes dhe ndaj kafshimit. Është material shumë estetik. Unë jam shumë partizan e kompozitit, jam shumë e kënaqur. Materiali tjetër është amalgami, që një gjuhë popullore me metal. Është shumë i hershëm si material, është shumë rezistent, shumë i fortë, shumë njerëz janë shumë të kënaqur me metalet, me mbushje kanë shumë të vjetra në gojë. Rezistojnë sepse është goxha i fortë ndaj forcave përtypse, por ka efekte anësore. Është i ka shumë teori për përdorimin e amalgamit, nga përbërësit e vetë që ka, me se ka 1% të lartë argjendi, bazën kryesore të tij për bashkimin e plurave të metalit është ka dhe zhivën që ka efekte anësore në trup. Nuk rekomandohet që të përdoret shumë. Dhe pse ka njerëz që kanë shumë vite me mbushje amalgami në gojë, ndoshta s'kan pasur efekte anësore dhe që janë të kënaqur me rezistencën e tij, teorikisht nuk rekomandohet shumë. Vetëm në rastet kur jemi të detyruar që të bëjmë rindërtimin e dhëmbit nën mish, nën gingiv, kur aplikimi i kompozitit, materialit të bardhë është shumë problem, sepse nuk arrindot të bëhet sarja e përkryer dhe ngjitja shumë e mirë me dhëmbi. Në këto raste, për të eliminuar një prishje të dytë midis dhëmbit edhe një hapësirë të dytë midis dhëmbit edhe mbushjes, që normalisht nëse nuk arrihet ngjitja shumë e mirë, do filloj pas një kohë të shkurtër, aplikohet amalgami. Në këto raste është një zgjidhje shumë e mirë, sepse ai qëndron në gojë pavarësisht problemeve që ka, edhe lagështira, edhe hemoragjia dhe bën një mbyllje shumë të mirë. Pastaj mbi të mund të aplikohet edhe kompoziti për ta izoluar dhe për mos të patur kontakt direkt të gojës të përshtymës me amalgamin. Megjithatë mbahet material goxha i fortë, përdoret kudo, unë më bën përshtypje shumë pacientë që më vijnë nga Amerika e aplikojnë shumë. Nuk e di është për shkak të siguracioneve që na ndej që arrin që e mbulojnë më mirë amalgamin sesa kompozitin, por që vazhdon përdoret fuqishëm më tani dhe pse mendohet. Do të bëj një pyetje se cili është materiali më i mirë sigurisht? Po të mirat janë të ndara. Ky është i mirë estetikisht, është pa probleme, pa efekte anësore në trup, por ka këtë problemin e fortësisë që kur nuk e arrin si metali, ndërsa metali plotëson gjëra të tjera, të cilat nuk arrin dot të realizosh shumë mirë me kompozitin. Kombinimi i të dyjave në rastet që për dhëmbët frontal, nuk diskutohet, ato që duken më shumë se gjithkohës përdoret kompoziti dhe tani kompoziti është kaq cilësor dhe me kaq shtresa, me shtres dentine, shtres malti, me transparenca që bëhen shumë natyral. Kompoziti është shumë. Kjo varet dhe nga mështria e vetë stomatologut që do të bëjë dhe modelimin e popor. Modelimin, të gjitha janë të lidhura, por që tashti të jep shumë dorë edhe cilësia e materialit, sepse të krijon këto transparenca të dhëmbit që janë shumë të bukura dhe dhëmbi krijohet do të merr një formë si dhëmb natyral. A mund të prishet përsëri një dhëmb i cili është mbushur? Patjetër. Pse mund të ndodhin? Patjetër, nuk diskutohet sepse dhëmbi ka kaq anë. Mbushja e njërës pjesë, njërës anë të dhëmbit nuk nënkupton që ai dhëmb është i mbrojtur përjetësisht. Sepse dhëmbi ka anë të tjera, predispozita që ka pasur dhëmbi për të prishur, siç është në një anësh edhe në anën tjetër, mirë është që kur bëhet kontrolli i dhëmbit, se janë këto transparencat që normalisht do shumë vëmendje kur vjen pacienti, dhe pse s'ka ankesë, dhe pse duket që ka të prishur vetëm në një anë, se vjen zakonisht me pasqyrën që më shprishur kjo anë këtë e dhëmbit. Një dhëmb që ka predispozit, që është prishur në një anë, do parë me kujdes sepse në përqindje më të madhe mund të jetë prishur edhe ana tjetër e dhëmbit, disa anë të dhëmbit, jo vetëm njëra. Por ose dhe kur je dhëmbët në kontakt me njëri tjetrin. Në kontakt. Kur je bindur që e ke mbushur mirë, që pacienti është i trajtuar tamam, dhëmbi është mjekuar në të gjitha anët e prishjes, përsëri një lloj predispozite ky dhëmb e ka. Normal, janë pjesë të ekspozuara ndaj ushqimeve, ndaj bakterieve, kështu që dhëmi nuk mund të jetë i mbrojtur pas një mbushje që mund të ketë që mos të prishet dhe mos të ketë karies më. Vetëm kjo mund t'i arsye? Mendojmë që dentistët punojnë shumë mirë, e trajtojnë shumë mirë dhëmbin.
Po e jo, marim po të mirë qënë. Po mund të dodhi vetëm nga dentisti, se në momentin që ju jeni duke marrë një material, pacienti mund të mbyllë dhe gojën pa dashje. Jo, mirë, tani mendojemi që po e bëjmë mbushje në kushte ideale, që kemi asistent, që trajtojë çdo gjë shumë mirë, që higjienën e kemi maksimale, nuk ka kontakt me pushtim, se të trajtë depërtimi i pushtymës gjatë trajtimit të dhëmbit normal, që jo vetëm për lagështirën, por dhe për nivelin bakteriale, për gjitha ndikon shumë keq. Por po e marrim të mirë që çdo gjë bëhet shumë mirë. Në këto raste, edhe pse mendojmë që pacientët janë të kënaqur, se kanë pasur eksperiencë, janë trajtuar mirë dhe kanë pasur sukses me mbushjet, duhet të jenë të bindur që ai dhëmb përsëri është i predispozuar për të prishur. Nuk do të nënkuptojnë që u bë një herë dhe për gjithë jetën do jetë i mbrojtur. Jo. Atëherë si stomatolog, kur mendoni se një mbushje është e suksesshme? Afati kohor për të jetuar një mbushje është shumë individual sipas pacientit. Se ka pacient që kanë struktura shumë së mirë, kanë të pjesën e zmaltit të fort, të shëndetshëm dhe ngjitja e materialit me strukturën e dhëmbit është shumë e mirë. Vetëm në raste kur mund të hanë gjëra shumë të forte që mund të thyen, por normalisht me vite nuk ka pse të ndodhi që mbushja të ketë problem. Gjithmonë nënkuptojmë kur prishjet janë në fazën fillestare, kur dhëmbi ka strukturë gjithë të fortë dhe mbushja nuk zë pjesën më të madhe të dhëmbit. Me vite, pasaj është shumë personale si pas pacientve, zgjat pa problem. Dhe në rase kur ka prishje në anë të tjera të dhëmbit, një mbushje e mirë, e aderuar mirë me dhëmbi, nuk është e tënë që të preket. Ajo vazhdon që ndronë solide, pavarësisht që dhëmbi ka prishje në anë tjetër. Zgjat me vite, varet nga struktura e pacienti, nuk mu të them 2, 3, 5 vjetë, unë kam pacient që ndoshta më vinë njerë në një vitë, që kanë prishën të njëjtin dhëmb, se ashtu kanë strukturën, kam të tjerë që si kanë para prej 10 vjetësh dhe habitem që s'kan pasur problem. Nuk mund të caktojmë një afat kohor, themi kaq dhe quhet e suksesshme, është shumë personale, shumë individuale. Cilat janë masat profilaktike që duhen marrë nga pacienti për të pasur dhëmb të shëndetshëm? Baza e çdo gjë është higjiena. Ne kemi përsëritur dhe është ndoshta e bezdisur larja e dhëmbëve. Nuk kupton pastrimin e hapësirave me dhëmbëve dhe furçën. Mesatarisht duhet teorikisht flitet 3 herë në ditë, po dhe 2 herë në ditë do ishte shumë mirë, qoftë do arrije që të pastrohet dhëmbët. Dhe e rëndësishme është, unë e kam ngul gjithmonë, jo një larje fasad për të dukur dhëmb të pastër. Duhet një larje e thellë. Pastrimi me fill për hapësirat midis dhëmbëve është shumë e rëndësishme dhe larja edhe në pjesën e brendshme të gojës. Sepse për momentin duket që janë të pastër, e ndjen mirë higjienën, por pjesa e brendshme e gojës është dhe vështirë, nuk është shumë e rehatshme për të pastruar dhe neglizhohet. Kjo për mua baza e çdo gjëje që të parandalojmë kariesin është higjiena. Pastaj, kuresori diskutoi që është edhe dieta ushqimore, jo vetëm në përbërjen e ushqimeve që duhet ham shëndetshëm, fruta, perime, gjëra të shëndetshme për fëmijët, që duhet të keni një dietë të pasur me qumësh, shkollës, vezë, edhe produktet e detit janë shumë të rëndësishëm, sepse kanë shumë fluor dhe merret në mënyrë naturale. Unë jam shumë pro kësaj, që fluorin fëmijët mos ta marrin në përmjet tabletave, sepse ndoshta shkakton një lloj mbidoze të fluorit në organizëm, sepse nuk e kontrollojmë dot. Ashtu që uji është i fluorizuar, edhe kripa është e fluorizuar, dhe pastat janë të fluorizuara. Fluori mirë është që të merret në mënyrë të shëndetshme nëpërmjet ushqimeve, mos të mbidozohet në trup sepse kalon në probleme të tjera, është fluoroza, është sëmundje që dhe ajo shumë herë ka efekte negative, ashtu sikur ndaj mungesa e fluorit. Domthonë dieta duhet shumë e pasur dhe mirë është që jo vetëm e pasur me vlera ushqimore, por dhe e shëndetshme, sepse nëse ham shumë fruta, perime, është shumë mirë dhe për dhëmbët, sepse karbohidratet dhe sheqerat kanë aftësinë që të ngjiten shumë kollaj me strukturën e dhëmbit. Jo vetëm që na bëjnë dëm si shëndet, por edhe janë shumë të ngjitshme dhe janë shumë të qëndrueshme kollaj në strukturën e dhëmbit. Dhe aty dhëmbi është akoma më i predispozuar duke qenë i mbështjellë me këtë shtresë karbohidratet dhe sheqernash, është shumë i predispozuar për të prishur, sepse është kontakti shumë i madh. Ne vëmë re, kur ham një kokë rrëmoll, e ndjejmë dhëmbët shumë pastrimi mekanik, normal që ndikon shumë. Frutat ndikon shumë, molla, sidomos është mbajtur si një ndër pastrësit kryesor mekanik, sepse pastron dhe hapësirat midis dhëmbëve dhe krijon dhëmbit një lloj lëmushmërie. Është shumë. Doktoresha, desha një mesazh të shkurtër.
Atëherë, tani këtu koma më bëhet qefi që njerëzit janë sensibilizuar dhe pak a shumë është krijuar ky rregull i kontrollit periodik te dentisti. Mesazhi është, bëjani këtë nder vetes tuaj. Jo patjetër dentistit. Sepse një higjienë shumë e mirë nuk krijon komplekse në ambiente me njerëz. Ju shkakton më pak dhimbje, ju shkakton më pak shqetësime për veten tuaj, je gjatësi të dhëmve, shpenzimi financiar është akoma më i vogël. Thjesht është nder që ja bëni vetes tuaj. Në momentin e parë duket sikur dentisti ashtu thotë gjithmonë, keni nevojë për shumë trajtime, prishje, kontrole, por duhet të sensibilizojnë të gjithë që është një lloj kujdesi që ja bëni vetes. Doktoresha, faleminderit për kohën dhe informacionin që ndatë sot me ne. Jeni mirëpritur në studion tonë. Faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mua. Për të gjithë ju që jeni të interesuar, doktoresha Alketën e gjeni në klinikën e saj private, e cila ndodhet në bulevardin Bajram Curi, pranë shkollës së baletit, me numër kontakti 069 40 29 645. Ndoqët programin Doktorin e Familje, bashkë do të dëgjohemi sërish erën e ardhshme. Miru dëgjofshim.